Shkues të ndëruar të emisionet e pas ditës, u rikthëm përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit pas ditës sonë, pra pa tjetër janë minutat e rezervuar për bisedën në studio, e si zotit tjetër dhe sot i kushtojmë rëndësi aktualitetit. Do flasim për një sport e jo shumë i popularizuar në vendin tonë, por urojmë dhe shpresojmë që është në këtë rrugë tem, është një sport i popularizuar mjaft në Zelandën e Re, por edhe në shumë vendet e tjera, por e mira kësaj që kemi edhe persona që mendojnë pozitivisht kundrejt sporteve që të përhapen edhe në vendin tonë, dhe pse jo, imagjinohet nga njëherë, mund të bëhet edhe ideale, por patjetër të realizohet në vendin tonë duke luajtur këtë sport. Do flasim për rugbyn në Kosovë dhe me mua në studio është themeluesi i rugbyt në Kosovës, pra është Veli Hoti. Mirë se jeta. Mirë se gjeta, faleminderit. Kemi mësim që të kemi sot dhe të na zgjerojmë pra këtë temë, pasi që kemi shumë nga ata që ndoshta kanë dëgjuar për rugbyn, por nuk e dinë në realitet se çfarë bëhet fjalë për këtë sport. Po. Ju shumë e thatë në hyrjet e programit, neve në Kosovë, sporti rugbyt mund të qëtësuat si sporti ri në Kosovë, për shkak se shumë pak të ri kanë qenë dhe me tani të informumë ose kanë qenë të involvumë në sport në rugbyt. Ne në Kosovë kemi fillu prej janar 2012 që edhe në Kosovë, prej janar 2013 në fakt, që edhe në Kosovë të asilëm këtë sport, për shkak se menojmë që të rritë e Kosovës duhet me përvu diçka të rej, diçka që është kundër futbolit, na ka njëherë kemi pa të ndërhyrët e ashpëra në futbol ose në basketbol, edhe kemi thonë pëse mos të bëjmë diçka që kundërhyrja realisht është edhe lejushme. Pra ndaj kemi qenë disa të rritë Kosovës bashkë me Denis Dauta, i cili për momentin është edhe presidenti klubit, cilët jemi bashkuat bashkë me disa ndërkombëtarë, cilët kanë qenë francez, amerikan, italian dhe të komuniteteve tjera, edhe kemi bënë iniciativë të rugby në Kosovë. Atë ditë neve kemi themelu Kosovo Roosters Rugby Club, cili është klub në Prishtinë, edhe jemi mundu që së bashku të mobilizohemi, të njoftojmë mas pare miqtë tanë, kolegë tanë, edhe që të angazhohen, të vinë trajnime, edhe në gdanë nga dalë të përvecojmë këtë sport. Po se në shkon mendja të ky sport, o rugby, po është më i popularizuar, mendojmë nga njëherë edhe në Amerikë. Mirë, po duhet të bëjmë dallimin se futbolli amerikan duket pak si rugby, por dallon shumë. Rugby dhe futbolli amerikan, dallojnë shumë, ka shumë dallime, ty e fillu prej rregullave thelbësore. Për shembull, në futboll amerikan lejohet pasimi përpara, ndërsa në rugby nuk lejohet pasimi përpara. Në rugby rregull kryesor është që pasimet bëhet me mrapa ose në vishëm drejtë horizontale, ndërsa pastaj tek veshja ose tek atletët në rugby, për shembull, neve kemi vetëm mbrojtjen e gojës, më në asë një mjet tjetër mbrojtës nuk kemi, ndërsa në futbol amerikanë ata i kanë ato helmeta, ndërsa i kanë mbrojtës e tjera, të cilat nështa futbolin amerikanë e bojnë sport ma pak natural, të pas parasysh se sport i rugby të është këtë sport natural. Ndeshë të qërsohen për këtë, besoj që kanë kjo argjit ata që janë duke në ndjekur. Në ndërko, sa është bërë i zhvilluar në vendin tonë, përmendën që nga themelimi, por sa ka të interesuar kundrejt këtij sporti, nga trinjet e vendit tonë. Po, neve në Kosovë, për janor 2013, kemi arrit deri tash mi themelu tre ekipe, e kemi Peja Eagles Rugby Club, Shqiponet e Pejës në Pej, edhe kemi Trepqa Rugby Club në Mitrovicë, do thotë i kemi mbëllu tri regjionin në Kosovë, ndërsa për faktin nëse kemi tri që janë të interesum, mu me thonë që ka të interesum, neve kemi hapë faqen tonë Facebook që është Kosovo Roosters Rugby Club, ose të rinë tonë cilët janë të interesum mund të na kërkuin Facebook Rugby në Kosovë, edhe është faqja e internetit ku neve vazhdimisht postojmë lajmet lidhë me trajnimet kur kemi ndeshjet lidhë me çdo gjë tjetër, ose ndonjë video ku të rinë tonë kanë nevojë me pa se si të luajnë rugby. Ky emision kisha kërku që prej shikuesve të juaj që të shërbej edhe më tepër si thirrje për tri të Kosovës cilët menojnë nga bashkan gjithë të neve të luim rugby. Ju thatë që shumë tri neve praktikisht nga pysin rrugve dhe në thujnë që rugby është sport shumë e rrezikshëm, neve kemi frikë, ose unë jam... Se janë të dyshime? Këto janë të dyshime për shkak se asë njëse kanë provu. Esenca është që duhet më ardhë në rugby edhe me provu. Është një thënje që nga nga njëherë e përdurë, më në njëtë e përdurë shumë, është thënja që në fund kemi me u pëndu për gjërat që më shumë kemi më pëndu për gjërat që nuk i kemi bo, se sa për gjërat që i kemi provu. Edhe kjo përmenojmë është që hajtet të iftojmë të rritë Kosovës vinë ta provuën për shkak se nuk është sport aqë shumë rrezikshëm sa duhet. Neve në rastit ka njëherë kërë në kanë pytë, kanë thonë që unë jam shumë i shkurt për me lutë rugby, ose jam shumë i dopt për me lutë rugby, ose jam shumë i plot për me lutë rugby. Në rugby, si kur ne të kishëm gjithë lëtarët që rritë janë gjatë dhe të shënosh, atëherë asë kur zdo të kishtë mundësi me shënu gol.
për shkak se nëse jeni të gjatë edhe të shëndosh, ju nuk ka mundësi të vraponi. Ose nëse jeni shumë të shkurt, ju nuk ka mundësi më shtyni. Në rugby, të gjithë e kanë vendin e vetë, për shkak se loja rugbyt luhet 15 lojtarë kundër 15 lojtarëve të tjerë. Vetë fakti që janë 15 lojtarë të një ekipi do thotë që ai ekip duhet me pas një lloj-llojshmëri të lojtarëve, një lloj-llojshmëri të gjatësive, të masive të lojtarëve në fushë. Ka kritere pas kundrejt atyre që dëshirojnë të jenë pjesë e këtij sporti. Keni gjitha mosha, sigurisht keni të dobët, keni më të plot, keni më të gjatë, keni më të shkurt, e që mund t'ja dalin shumë mirë. Kemi, e fatmirësisht, tani si ekip jemi formsui, kemi të gjitha llojet ose tipat e njerëzve, thojse, kemi edhe njerëz që kanë karakterin shumë fort, për shkak se neve na duhet me pas edhe njerëz që kanë karakter të fortë. E përmane për kritere, ne realisht nuk kemi kritere, kritere kryesore është me qenë fizikisht të shëndetshëm, të shnosh, do thotë në gjendje me lujt, një i cukës e ndonjë sportit e që e lujnë. Ne faktikisht akuma nuk kemi fillu me lojtarët ose me të interesuar nga shkollat e mesme, sidoqoftë kemi disa anëtarë shkollave të mesme. Neve çka rekomandojmë është që ti kërkojmë që personat që janë mbi moshën 18 vjeçare të antarësohen, për shkak se kjo është e mosha pjekurisë edhe ligjore, thojse edhe të rritë pastaj për veprimet e tyre përgjigjen vetë, për shkak se neve si klub nuk kemi mundësi që ti ofrojmë siguri shëndetësore apo ndonjë lloj sigurimi. Esenca është që ne kërkojmë që njerëzit të cilët mendojnë që janë të aftë për me lujt, të cilët janë të logjikshëm, të cilët janë gjendje për me lujt në rugby, për me lujt në sport tjetër. Nëse dikush është në gjendje me lujt në sport tjetër, mundet me lujt edhe sport në rugby. Për neve më rëndësi është mu paraqit në trajnime, për neve më rëndësi është me paraqit që disa ata që janë të interesuar me shfaqë interesimin që janë për me lujt, pastaj jemi ne të cilët ata kemi filluar rugbyn që fillimisht merremi me fillestarët, u shpjegojmë rregullat bazike, përveç rregullave bazike pastaj sigurohemi që gjatë trajnimeve ata bashkëpunojnë jo vetëm me lojtarët që janë më me përvojë, por edhe me lojtarët që kanë përvojë më pak, për shkak se e shohin nivelin që kanë të ngjashëm me lojtarët e tjerë, edhe në këtë mënyrë dalë nga dalë ata avancuan edhe janë gjendje pastaj për me lujt e lojë. Neve kemi pas një lloj turnire tash të fundit që besoj që më vonë të flasim, ku lojtarët për shembull për herë të parë e kanë lujt rugby. Kanë qenë trajnime, kanë qenë shumë entuziast, kanë qenë shumë të rregull trajnime, ndoshta kanë lujt edhe para meje për shkak se unë nuk kam mundë të qenë trajnime të rregullta, edhe sensa është gjithë ata që vinë trajnime, që i marrë mësime që ne i japëm trajnime, ata gjithësësi që kanë në posë mundësin që me lujt e lojën edhe kanë me qenë suksesur. Natyrisht, por është rëndësishme çdo sport skete dhe federatë? Po, ne akoma nuk e kemi themelu federatën, si pas ligjën mbi sportin për të themelu një federatë, një lojë sporti duhet me pas e 5 ekipe minimum. Ne kemi 3 ekipe, regullat të thonë që duhet tjenë 5 ekipe në 3 regionet ndryshme. Neve vazhdimisht i kemi potencu që synimi jonë kanë qenë që me themelu 3 ekipe në regionet ndryshme. Ne kemi themelu një ekip në regionin e Pejës, një ekip në regionin e Mitrovicës, një ekip në regionin e Mitrovicës, kështu që tash neve na mbetet që varësisht prej cilit prej këtyre region, ose në një region tjetër në Gjakov, ose në Prizren, ose në Gjilan, kemi lojtarë, neve jemi të gatshëm që me themelu ekipin. Ndalim të këtu ekipe, me që përmendat që a keni themeluar në Pej dhe në Mitrovic, pse janë përzgjedhur pikrisht këto dy qytete, ka pasur më të interesuar kundrejt rugbyt apo është ndonjë arsye tjetër? Pikrisht kjo ka qenë arsye, ka pasur lojtarë më të interesuar. Thjesht neve kemi taku disa trinj të mos në Pej, të cilët e bën një punë të jashtëzakonshme, ata kanë filluar më së pari me 2 lojtarë, me 3 lojtarë, me 4 lojtarë edhe për shkak se kanë qenë shumë të përkushtuar ndaj rugbyt, ata e kanë bërë si traditë që çdo herë në ditë të caktuar ata takohen për të luajtur rugby, edhe duke ditur se e kanë pas vendin e takimit, duke ditur se e kanë pas strikt që takohen, ata kanë arritur të bëjnë një grupacion më i madh, edhe thjesht sa herë që na kemi lojë ndërkombëtare ku luajmë na si Kosovë, dhe ku i bashkojmë lojtarët e ekipeve tona më të mira, mund të them që edhe lojtarët e PES japin një kontribut mjaft të madh nëse ne realisht fitojmë në një lojë. Dëshiroj të ndalim tek bashkëpunimet, ju keni themeluar vetë, jeni ju së bashku me dikë tjetër nëse nuk gaboj. Ndërkohë i keni Prishtinë, tashmë keni arritur në Pej, por edhe në Mitrovicë. Sa keni bashkëpunim të mirë dhe sa jeni ndjeni se çfarë po ndodh atje, kush për kujdeset, ka trajner? Po, fillimisht që ka ne kemi bërë është, më thëmë që Denis Daud, ajo është personi që është për kujdes më shumë dhe për rugby në Kosovë, ajo është personi që edhe me shpenzime vetanake, vazhdimisht është mënu që me siguru që na kemi lojtarët mjaftueshëm në përtrajnime. Edhe thjesht neve fillimisht kur kemi themeluar ekipin në Pej dhe Mitrovic, jemi angazhuar që jemi nda disa lojtarë që kemi pas përvojë më shumë, kanë shkuar edhe në Pej, kanë futur trajnime. Normalisht nuk kanë mundë të shkojnë shumë shpesh, mirë po është caktuar një ditë mbrana javës që
disa lojtarë ose trajneri jon Frances Jeremy Zaitung që kemi pas më herët, është angazhuar, ka shkuar direkt në Pej ose Philip Maris, edhe kanë shpjeguar që I kanë thonë që këto janë rregullat e rugbyt, pastaj I kanë shpjeguar rregullat primare. Edhe detyra e tyre ka qenë deri në takimin tjetër kur një lojtar ose një lojtar më përvojë prej Prishtinës shkon në Pej, I ka shpjeguar se cilat rregulla ose cilat trajnime I bën më shpesh në mënyrë që të perfeksionohen në lojën e rugbyt. Kundrejt federatës, keni menduar se ku do bëni edhe ty ekipe apo është ende erët që të krijoni këtë federatë? Banalisht për neve është shumë thjesht me themeluar në ekip tjetër në Prishtinë për shkak se kemi një numër të madh lojtarëve. Edhe esenca jonë është që ta promovojmë rugbyn edhe në regione të ndryshme. Gjilani ka shpreh një gatishmëri, është më rëndësishme se ne kemi pas një kontakt prej Turqisë, prej Federatës Turke, ata janë shumë të interesuar që të shikojnë mundësinë e themelimit të një klubi në Kosovë. Ne në fillim kur kemi themeluar rugby në Kosovë, I kemi menduar që me qenë sport multietnik, për shkak se kjo është kultura e rugbyt. Neve nuk na intereson çfarë race, çfarë komsie, më thjesht, okay, edhe sportet tjera promovojnë të njëjtën gjë, mirë, por rugby është më strikt sa për këtë këtyre. Neve kemi luajtur edhe lojë në Gračanicë, mundi më marr me mend, kemi luajtur edhe kuletar serb kanë qenë të involvuar në ekipet tona, edhe asnjë incident nuk ka ndodhur. Kanë qenë ushtar të fortë, të cilët kanë luajtur bashkë ata me neve. Edhe kur disa prej ambasadave në Kosovë kanë kuptuar që është luajtur një ndeshje përmes medias, që është luajtur një ndeshje rugby në Gračanicë, në La Plasillo, edhe disa lojtarë serb kanë marrë pjesë në ekip, ata janë befasuar për të mirë, edhe ne kemi thënë se kjo është kultura e rugby, neve nuk na intereson se cilët komunitet jeni, neve na intereson se përderisa luajmë në lojë, ne jemi tamam lojtarë. Ndoshta kjo e bën më tepër për shkak se edhe rregullat e rugby thonë që pavarësisht se kush humb ose fiton, në fund të dy ekipet duhet me festuar bashkë. Edhe ajo është rregull, një për rregulla më strikte të rugbyt. E rëndësishme që në fund pas ka fest. Çfarë është më rësi për neve? Ku I mbani ushtrimet? Ushtrimet deri më tani ne kemi mbajt në Slatin, në një fushë të futbollit atje, edhe zakonisht kemi takuar në Prishtinë, kemi marrë lojtar, ne që kemi pas makina, vazhdimisht I kemi siguruar transportin. Mirë po jemi duke bërë përpjekje maksimale që me siguruar një fushë në rana Prishtinës, kemi kontaktuar me komunën e Prishtinës dhe po shpresoj që më në fund komuna e Prishtinës kam rapër kranjeve, çka kemi kërkuar prej komunës Prishtinës është që na sigurojnë një fushë, një vend takim ku lojtarët tanë e dinë që çdo të martë dhe çdo të ajtë neve takohemi në këtë fushë, për shkak se kjo ndikon pastaj edhe në faktin që lojtarët ku nuk e dinë sigurt se ku takohen, më mund të ndikojë edhe kjo, sepse tani mungesa pastaj gjëra të tilla. Sa orë përmendi që të martë dhe të ajtë zbuluam që janë 2 ditë në javë, ato se latë mjaftojnë që të kryeni stërvitjet. Sa orë zgjuasi? Varësisht prej nëse kemi më lytë ndeshje ose nëse kemi bërë turnire në varët edhe ajo po. Realisht neve fillojmë zakonisht me ngojë, zakonisht fillojmë me ushtrime më tepër që kanë bënë me fizikun e personit, zakonisht ushtrime për shembull barkut ose ushtrime të vrapimit ose ushtrime tjera. Thjesht ushtrime që dy kushtet e mundet me bën fitness. Pas kësaj ne pastaj neve kemi ushtrime thuajse taktike të rugbyt, pasime të topit, bëjmë strategji, mësojmë lojtarët tonë se si merrzu ekip lojtarin kundërshtar kur është duke ardhur me top ose mësojmë në rocks ose mauls, ose mësojmë edhe si ekzekutohet penaltia dhe këto gjëra të tjera, të cilat nevojiten patjetër një lojtar me ditë gjatë të kohës kur është në rugby. Na çdo lojtar ton I rekomandojmë që edhe përveç trajnimeve që ndjekin te na me shkollën fitness për shkak se është më rëndësishme që me qenë muskë me qenë të ngrohë, muskë me qenë të fortë në momentin e kontaktit fizik në ndeshje, për shkak se përderisa ne në trajnimi mundohemi më rujt prej ndonjë lëndimi eventual, realisht në ndeshje secili prej lojtarëve mundohet me maksimumin për shkak se gjithë ato trajnime që ka bërë deri më tani mundohet me arsyetuar me faktin që me bënë ndeshje të mirë në lojë. Sa është përshtatur në vendin tonë dhe sa është mirëpritur nga gjithë qytetarët, sa ka komente pozitive kundrejt këtij sporti. Përmendëm më herët që thuhet ka shumë vështirësi, nuk mund të bëj diçka të tillë, por përmendet që duhet provohet për të thënë më pasaj nëse është I vështirë apo jo. Shumica atyre që nuk kanë ardhur me lojë rugby asnjëherë ose kur unë takoj ose ne kur takojmë disa tri që janë në Kosovë që jemi duke ecë rrugës ose ftojmë për rugby thonë ah jo është sport I rrezikshëm, kemi frikë për ndonjë lëndim eventual. Esenca është që na kemi menuar që sporti rugby të kujtë mirë për shtatët edhe mentalitetin tonë. Ne çdo herë kemi potencuar se pak a shumë neve si popull jemi kështu kryefort. Edhe realisht që ajo është ka neve na duhet në rugby. Neve na duhet me pas persona cilat janë të interesum me qenë përkushtum lojë. Në rugby
nuk është sport individual. Po. Rugby është sport kryeqëput kolegial, edhe shumë varet jo vetëm disponimin e personit, por varet disponimi I tërë ekipit. Më rësishtë me qenë se gjithë ata që vinë trajnime, me qenë jo vetëm lojtar, po edhe bën shumë shok të mirë. Për shkak se nëse ne luajmë në ndeshje, edhe nëse dikush e merr topën edhe vrapon për në sulm, nëse ai ka përkrahje, ai e din se këta dy lojtarë janë persona që mundet me llogari çdo herë. Mundesh me marr me mend nëse e merr topën edhe vrapon në drejtim të 15 lojtarëve kundërshtar të tjerë. Nëse nuk ke përkrahje, mund ajo shumë e vështirë. Kështu që në rugby janë këto cilësi të cilat e ne kërkojmë, ne vazhdimisht e potencojmë, përderisa janë fizikisht të shëndetshëm. Për çdo kënd është rugby. Nuk është sport as I rrezikshëm sa duket në media. Ne nuk mund ta vlerësojmë rugby në bazë të ndonjë ndeshje që luhet me Zelandë së Re kundër Afrikës Jugut, për shkak se ata janë persona që 8 orë dhe 10 orë merren vetëm me fitness, edhe sporti I tyre rugby është profesion. Ne në Kosovë që ka duhet në bëmë është ne e lëmë një lojë primitive të rugbyt. Neve I dim regullët e rugbyt, neve I respektujem regullët e rugbyt, por neve më nësi është me ditë që ne rugby në Kosovë e lëmë për kënaqësi. Neve sa që kemi ndeshme në ekip tjetër, ne asë njëherë nuk ka pas lëndime të rëzikshme, asë njëherë nuk ka pas lëndime për cilat neve kemi, pastaj kemi thonë që, wow, shumë keqë ndodhe kjo. Neve asë njëherë kemi pas lëndime tila. Këm mundet me pas në rëlindim të vogër për shkak pa kujdesis së vetë lëtore, që me njëherë të e kaluse. Mi po sejnë që është që për deri sa janë fizikisht të shëndetshme, dhe për deri sa janë gjendje për me lutë në sport tjetër, sport në rugby normalisht kanë lutë. Ne jemi aty për me ndihmu. Ne vas njëherë nuk shkujem për me lëndu dikon tjetër. Esenca jonë është me jo të rëgu, me nda përvojën tonë me ata tjertë, edhe thjeshtë të dvinë, të knaqemi, të shoqërohemi, të bëjmë diçka më ndryshe. Atër rugby kë përfshin dy pjesë, ndonë dy pjesë, pjesa parë, pjesa dytë, apo ka dhe pjesën e tretë? Pjesën e tretë që e përmena më herët është festimi, pavarësisht se kush fiton. Rugby ndonë dy pjesë luhën zakonisht nga 20 minuta, edhe zakonisht ekipi që më shënën pikë, së gjithë dokon tjetër, është a ekipi fitus. Neve në Kosovë, farsesh për e ndeshës, mundemi më marrë vesh me ekipin tjetër që t'i luim 3 pjesë nga 20 minuta, ose farsesh që është ne dëshirojmë, për shakës është marrëveshje mes ekipit që na luim, ne bëjmë luim miqësor, nuk është në luim ndërkombëtare, nuk njifë ndërkombëtarisht, kështë që është esenca, lagbi ruhet në dy fusha, për në dy pjesë, ka 20 minuta, luajnë 15 lojtarë kundër 15 lojtarëve, bën zëvendësimin në pjesën e parë, pjesën e dytë vastësisht për atyre. Me rëndësi me cek është për dallim për çdo lloj sporti tjetër. Në rugby, vendimi I çdo vendim I referit është I padiskutueshëm. Pavarësisht nëse ka pas ose s'ka pas drejt referi, për lojtarët e rugbyt referi është dhe ka drejt. Nëse ka qenë foul ose s'ka qenë foul momenti ku referi ka ndalë topin detyra e rugbistit, detyra e lojtarit rugbyt është me ndalë topin tokë dhe më kthim pozitën ku ai e ka. Në rast të përshëndetshëm nga një herë tash ndeshje ndërkombëtare kur luhet rugby, ka mundësi që e nuk e dihet nëse është shënuar gol apo jo, nëse nuk dihet nëse është bërë try apo jo, atëherë gjyqtari nuk e vendos, por kërkon që mu tregu në TV ku këtë shikuesit e shohin, edhe pastaj gjyqtarët bashkërisht e vendosin. Është mbajtur në turniri rugby në Kosovë për masa ndërkombëtare. Na tregon më çështesh për këtë. Po, me 16 maj vikendin, në vikend më herët neve kemi organizuar turnirin e parë ndërkombëtar në Kosovë. Ka marrë pjesë ekipi I Kosovës, ka marrë pjesë ekipi I Shqipërisë, Albanian Rugby Team, edhe ka marrë pjesë një ekip nga Belgjika, Kibubu. Kibubu është një prej ekipeve shumë të njohura në Belgjikë, edhe ne I falenderojmë ata si ekip. Falenderojmë trajnerin tuaj Jeremy, I cili ka bashkëpunuar me këtë ekip edhe ka bën të mundshëm që ky ekip marrë në Kosovë edhe më na mundsua neve me lut një lojë ndërkombëtare, me bën një turnir ndërkombëtar në Kosovë. Neve fatkesisht nuk kemi mujt me zonë vendin e parë, ka qenë ekipi Belgjikës sa I cili na ka mund edhe neve si Kosovë, por ka mund edhe ekipin e Shqipërisë. Më rëndësi ka qenë që ne kemi themelu një bashkëpunim shumë të mirë me ekipin prej Belgjikës. Tashi është shpreh edhe gatishmëria që ekipi Belgjikës na ndihmoi edhe neve që ne qelëtarët tonë shkojnë në Belgjikë dhe ta luajnë ndeshje atje. Ekipi I Shqipërisë ka kontribuar, jemi mënuar me jap maksimumin ndeshja pa është luajtur Kosovë, Shqipëri. Kosova ka fituar, kemi pas nderin. Edhe esenca është që
në rregullit krijojmë kontakte. Për shkak se neve nëse mendojmë themelojmë si federat, normalisht duhet me pas bashkëpunim të mirë me gjitha vendet e rajonit, me gjitha vendet që janë pjesë e federatës ndërkombëtare të rugbyt, në mënyrë që momentin e kërkesës ose momentin e dërgimit të kërkesës për antarësim, ata thjesht na përkrahin edhe në antarësim. Ndërkohë përveç Belgjikës, ata cilët edhe ishin, pra ishin lojtarët, por edhe nga Shqipëria, kush është mysafir tjetër që ju ka ndërruar më ardhjën e tyre? Neve faktikisht kemi pas ambasadorin e Anglisë që ka qenë prezant gjatë gjithë kohës, për shkak se ai ka luajtur edhe rugby më herët. Mund të thëj që kanë qenë edhe përfaqësues të ambasadës franceze edhe të ambasadës belge. Përfaqësues ne falenderojmë të gjitha media të tjera që kanë qenë prezant dhe kanë faktikisht e kanë paraqitur ndeshjen, e kanë ndjekur ndeshjen. Edhe ne me këtë rast kisha pas dëshirë me falendëruar ambasadën franceze, e cila është përkrahur një përkrahësve më të mëdha të rugbyt në Kosovë. Ambasada franceze neve çdo herë Çdo vit na përkrah, që nga themelimi I rugbyt, ata na kanë përkrahur financiarisht. Ndërsa për turnirin, e falenderojmë kompaninë e sigurimeve Elsig, edhe klubin ose sports bar që është në Prishtinë Filikoça. Këta dy kanë qenë sponsor gjeneral të turnirit të rugby në Kosovë, edhe thjesht pa ndihmën e këtyre të Elsig dhe Filikoça, ky turnir nuk është mund të organizohet për shkak se neve kemi nevojë edhe për përkrahje financiare, jo vetëm për përkrahje morale, thuajse. Kështu që neve në Kosovë jemi duke mundu që me rritë edhe bashkëpunimin sa përket sponsorëve për shkak se ne duam të bëjmë federatë. Momentin kur bëjmë federatë, normalisht pastaj kemi edhe me ligj Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit obligohet na përkrah. Kështu që më rëndësi është me cekë se neve jemi të interesuar për momentin për lojtarë. Neve duam të kemi lojtarë në fushë, neve duam të kemi lojtarë që të vinë dhe I vijojnë trajnime të rregullt. Në mënyrë që pastaj me qenë përgatitur për çdo ndeshje që luan. Përmendet që Belgjika ka qenë edhe fituese kundrejt kësaj loje. A do të thotë kjo që ndoshta atje ushtrojnë edhe më shumë patjetër, por ndoshta edhe kushtet janë më në nivel? Kushtet normalisht ato ndikojnë, thjesht mirë po bën edhe vetë përvoja lojtarët, të cilët kanë qenë nga Kibubu, ata kanë luajtur rugby që nga fillimi, ata janë klub që vite të tëra funksionojnë. Ne në Kosovë përmes këti turnie kemi kuptu edhe jemi mundu me përcjell mesajën të lojtarët tanë që nëse ata nuk vinë të rregullt në trajnime, nuk kemi mundësi me funksionu si ekip. Për shkak se në lojën e rugbyt e nevojitet tash ekipi, edhe ekipi nuk mundet me funksionu nëse nuk ka komunikim mes lojtarëve. Nëse lojtarët nuk e din ku I kanë pozitat të tyre të sigurta, nëse lojtarët nuk e din se si ta kërkojnë topin, nëse nuk e din kujt t'ia pasojnë topin, normalisht që pa qëtë vështësi për shtaj me funksionu si ekip. Për neve më rëndësi me cekë është ne në rugby duhet ta kuptojmë që disiplina është ajo që neve na mban si ekip. Fakti që e kërkojmë disiplinë do thotë të respektojnë rregullat. Në momentin kur themin ne të respektojnë rregullat do thotë që të vinë trajnime të rregullt, në mënyrë që pastaj gjatë lojës neve të mos kemi keq kuptimin pasimin e topit. Për shkak se gjatë këtij turniri e kemi vërejtë që për dallim prej ndeshjeve tjera që kemi luajtur më herët, ne në turnirin e fundit faktikisht nuk e kemi dëshmuar atë komunikimin që kemi pas më herët. Ndoshta për shkak të pauzës më gjatë që kemi bërë pa luajtur ndeshje, që ka ndikuar negativisht na, sidoqoftë neve kemi pasur që lojtarët on fizikisht janë përgatitur. Meqense ne tash jemi Keni përgatitur për këtë? Neve 2 muaj kemi pas kohë për të përgatitur për këtë turnier. Fatmirësisht, do thash, edhe gjatë trajnime nuk ka pas mendime, në mënyrë që këto lojtarë tonë kanë luajt. Lojën faktikisht në këtë turnier ka konfirmuar edhe një ekip zviceran. Mirë po, ata kanë luajtur një ndeshje një javë para turnierit tonë, kanë pas një turnier tjetër dhe nuk kanë pas mundësi marrë për shkak se janë luajtur për turnierin ose disa për lojtarë edhe janë lënë. Çfarë ju duhet interesant atyre që ishin nga Belgjika kur këtu në Kosovë, vendin tonë? Ne kemi mundësu që përmes ekipit të PES edhe përmes disa kolegëve tanë që kemi në Kosovë, jemi mundu që lojtarëve të Belgjikës më janë tregu edhe Kosovën. Atyre shumë I kanë pëlqy vajzat e Kosovës. Dhe përveç kësaj ata janë ndarë shumë të kënaqur me natyrën në Kosovë. Neve I kemi shoqëruar ata deri në malet e rrugës PES, ata kanë vizitu liçenin e liçenatit në altë, kanë qenë të guri kush, edhe jenë manit me bukurit e Kosovës. Beseda private që kemi pas me ta në kanë tregu që çdo herë kanë qenë të informuar që në Kosovë ka konflikt, që në Kosovë është shoqëri pas luftës. Edhe ata janë befasuar për të mirë me mikpritjen e kosovarëve që ne kemi bërë. Jo vetëm të lojtarëve, po edhe në rrugë kur ata kanë dalë vazhdimisht vetë, kur e kanë shëtitur, kur e kanë vizituar Prishtinën, janë ndarë shumë kënaqur me përkrahjen. Ne jemi mundu me spjeguar që si popull ne jemi shumë mikpritës.
ata po ashtu edhe janë dot kënaqshëm edhe me jetën e natës në Prishtinë për shkak se I thash rugby është jo vetëm lojë, por është edhe fest. Pas asaj, pas lojës, pas turnirit, neve kemi hangër dark bashkë, kemi pije bashkë, dhe pas ta kemi dalë edhe jemi kënaqshëm natën. Përmendë që ju kanë lënë përshtypje femrat shqiptare pra në vendin tonë në Kosovare, më në teme, po sa janë aktive femrat në kësë part? Pyeti shumë e vend, ne I më herët kemi pas disa të interesuara që të luajnë rugby. Unë më thonë që një prej ndeshjeve të para që kemi luajtur në Kosovë kemi pas dhe femra, ku femrat që kanë qenë antarë të KFOR-it, ose të kanë qenë antarë të shoqatës sporti pa kufi në Kosovë, Mund është me marrë me menë kontaktin e parë fizik që e kom pasën dhe që më kanë da fëjmë ka qenë me një ushtarët këforit edhe ju më befasu që wow, ka që fort edhe thjesht e gjithë mësia, gjithë më vullneti që nëse femrat duan vetë me lujt normalisht e regla në ndërkombëtare thujnë që femrat lujnë kundër femrave në Kosovë jemi mënu me themelu një klub mirë po e pamë që ndresimi nuk ishte atë shumë I madhë edhe ideja jo një për ideve është që ti themelujmë 4 ekipe të meshkëve dhe një ekip të femrave dhe të bëmë 5 ekipe dhe të bëmë federat. Metet që ne me lëmbu, metet që përmes lëtarëve që kemi femë nga anët e nga antarët e këfuarët ose nga ndonjë fitness tjetër që mundë me rekrutu, që mjau dëshmu që edhe femët mund vinë të luen rugby normalisht që trenimet kanë me bënë darës ju femët e me meshkuj, për shkak të privatësisë, për shkak të kulturës që na kemi këtu në Kosovë. Nuk do thotë që ndeshja e rugby të këllut mes femrave të jetë ndeshje me njëherë kontakti së guse ne meshkët që kemi. Të dy ekipet mund të mjerën vesh që të vendosin disa shërita, kusht edhe në vend të rëzimit të njëre tjetërës me hekë shëritë. Momentë kur hekë shëritën, pas taj mundet më siguru që ajo është në dalë topi edhe topin e merë në tëvarë, e për në ekipit tjetër. Mjaf me vend, për tim se edhe femrat janë shumë të zonja dhe kundrej sporteve të fundit cilat përzhvillohen vendin tonë, por edhe palestrat janë mbushur me to, pa tjetër dhe mund t'jenë fuqishme edhe kundrej këti sportin, e urojmë që t'bët edhe një grup pse jo t'ketë edhe femra dhe t'prezentojmë njërën më të mirë vendin tonë, jo vetëm me shkujtë. Kjo është edhe thjesht vullneti edhe dëshira jonë që ne kemi themelu rugby në Kosovë, po shpesojmë që ne ditë shofëm jo vetëm femrat, Po, ideja jonë është që me mundu që me lëbu për mes Ministrisë Arsimit ose për mes institucionëve tjera për gjithë se për edukimin e mesëm dhe fillorën Kosovë që të pak të njëherë në vetë, 2 orë ose 3 orë, të spigohë të rinë vetanë edhe për sportën e rugbyt. Është interesant me cekë se ne kemi edhe disa lojtarë që kanë kry fakultetin të katës fizike edhe nga kanë spigu që asë njëherë nuk kanë qenë të mësuar për sportën e rugbyt. Nëse dikush studion për sport, ai duhet njoftohet edhe me sportën e rugbyt. Kosovë. Kështu që të mundohemi që bashkarisht edhe në përshkollat mesme ta përhapim si sport për shkak se njëherë për lojtarëve tanë që punojnë në një shkollë të mesme ka bërë diçka jashtë kurrikulës së shkollës mesme edhe ka trajnuar lojtarët në nxënësit e asaj shkolle për rugby edhe e kanë mirëprit. Thjesht ju ka pëlqyer, ka pëlqyer rregullat e rugbyt, kanë bërë diçka ndryshe prej rutinës që kanë bërë deri më tani. Edhe unë zakonisht mundohemi me kolegët e mi që sa që ushtojmë dikon, ose sa që shkojmë dikon për të shëdit, me marrë nga një top të rugbyt, me të rgu të rinjëve Kosovar që sporti rugbyt është... Si që ke marrë dhe sot. Si që ke marrë dhe sot. A të rrimë minutat e fundit, pëse duhet të luajmë rugbyt? Janë nështë shumë arsye cilat nuk isha mujtë me listu, gjitha, mirë po esenca është që rugbyt kërkon përkushtim. Në rugbyt mund të bësh një shoqëri që është shumë besnike, për shkak se ju thash nëse në fush hyni kundrejt 15 lojtarëve dhe nëse shihni që dikush tjetër është duke vrapu për më të jaf mbështetje, për më të jaf përkraje, mundi më llogarit që ajo është personi që juve më shumë të kam I përkraje edhe në jetë ndoshta. Rugbyt thjesht bashkon njerëzit të kulturave të ndryshme, Neve nuk kemi bo dallime si thash as me në Ballkanit, neve kemi luftë kundër Greqisë, kemi fituar një ndeshje shumë të mirë, edhe jemi një krenarë që si Kosovë kemi dalë fitus ndaj ekipit që ka përvojë shumë atë madhe. Thjesht është sport ishtë ndetëshëm, thjesht është sport I rinë Kosovë, edhe ne kemi mundësin me bo dhe që ka ma ndryshe. Neve vishë kemi themelu kontaktit tonë në Federatën Ndërkombëtare të Rugbyt, edhe përshpesojmë që momentin e themelimit federatës, momentin e atarsimit Komitetin Evropik në Kosovë, neve kemi pas shumë letë për mu ndërkombëtarizu si sport. Edhe ne ju garantujmë që për në rajon përbesoj që kemi me qenë matë mirë në rugby. Faleminderit që ishe sot prezent dhe të presim projekt të radhës.
Falënderit edhe për First Channel që na dha mundësinë që neve ta promovojmë këtë sport të ri në Kosovë, edhe po shpresojmë që ta takojmë edhe në për emisione të tjera. Patjetër, ju urojmë shumë suksese. Falënderit. Mi të dashur, kemi diskutuar kështu për rugbyn, sport më të ri në vendin tonë, ku besojmë që nuk mund të jetë më I ri dhe nuk do e lejoni që të jetë I ri. Mua në studio ishte edhe Veli Hoti, rugbyist, më falni, por njerëz edhe themelues I rugbyn Kosovë. Ne po shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi përsëri në studio, na vjen ju pret News First.